shqiptarët. Nuk mund të tolerohen të kërstime. Nuk mund të tolerohet kjo politik e mbrasht, që shkatron dhe degeneron idejën kombëtare e shqiptarëve. Ju lutem, a mund të tolerojmë ma këto, ma bete? Ligji për pjesëmarrësit e konfliktit 2001-shit u tha dhe u rend. Përdorimi zyrtar i gjuhës shqipe u tha dhe u rend. 100.000 punësime u tha dhe u rend. Dhe për sartë dushana u tha dhe u bërë.